që më ka prek shumë zemër, që më ka prek shumë shpirë, të jem, jem këmë thonë, pse du t'jetë kështu, dhe më thonë, a ja vlenë të vazhdojtë, kështu është, një ditë kisha dëshirë me marë në Shqipëri me veti. Ta shatë nana, po vjenë në Shqipëri, tha po, ku shkoj, ma ti thash, ku shkoj, unë hajtë dhe te, unë kisha me shku me shok, kishmi për me të gjiru atje, edhe, në falë, me familjen, dhe më thonë, komplet me familjen time, edhe tha, po ku kurrin ju, tha, po thash në hotel, e tha, unë akondoj urë, që mu me flajnë në rurë. Ma u të me rovë, dhe pse me flajti në rurë, ti flajnë me neve, ku flajnë ketë na, dhe pse, se këta dhe mone kanë marat, që shme thonë, si, si besim që na nuk du të me flet me shqiptarë dhe më unë ku flenë kejtë normal. Edhe u të me roa, mërë turp prej vetës ta mërë turp. Pra ndaj edhe kjo është arsye kryesore pse e mora një iftar me ullë në sofrë me grunë time, që na e përgatiti iftaren që është nështë nga pas gjyqës vetë, nështë nga kujdestarët më të mëgaja për Adnanin që kur se len, thuj se arë sa ka mundësi kur se len pa indimu me mjetë financiare, me ushqime, me kjo e din, edhe din ata që mjojnë. Edhe po ta të shirë me ullë në sofrë me njeve me familjen time, për kundra zi dhe gruja i tha fëmive nuk bon me ullë ju me hongër para se marë Adnani. Kur vinë Adnani, ullë mi hajmë kejtë bashkë. Dhe mon me kuptu Adnani dhe të gjithë tjertë komunitetit Romë, edhe komunitetit tjera, ju shumicë, po sidomos Romët, Ashkalit, Egjiptan, që janë pjesë e këti veni, janë njerës në bitë gjitha, që shemi ne.